Mirë mbroma për të gjithë shikuesit e TVM2 dhe TVM2 SAC. Mirë se erdhët në argument. Është ky emisioni i parë në kuadër të ciklit të ri apo sezonit të ri të debateve politike këtu në TVM2, të cilët do të transmetohen drejt për drejt çdo të martë me fillim në orën 20:30 minuta, të drejtuara nga unë, Merita Gashi, dhe nga kolegu im, Fatos Musliu. Me mysafir nga sfera të ndryshme të shoqërisë, duke filluar me ekspert të ndryshëm, me analist, me profesor universitar, apo ligjërues, me politikan, pra për të shtjelluar dhe për të debatuar përmes argumentit për temat më aktuale të cilet e karakterizojnë një periudhë të caktuar kohore. Në kuadër të këtij debati të parë të sontëm të ciklit të ri apo të sezonit të ri të emisioneve debative në TVM2, kemi vendosur të flasim për prokurorin speciale. Cili është çelësi i suksesit apo i mosuksesit të prokurorisë speciale dhe punës së saj deri më tani? Kuvendi Republikan sot nuk e miratoi iniciativën e Lidhjes Social-Demokrate të Maqedonisë për ndryshime në ligjin për funksionimin e prokurorisë speciale, si dhe për ligjin për mbrojtje të dëshmitarve të mbrojtur. Pra, pro këti propozimi ishin 42 deputet, ndërsa 52 të tjerë kundër, nga gjithsej 94 deputet aqsa ishin të pranishëm në salën e parlamentit. Pse prokuroria speciale është cak i vazhdueshëm i obstruksioneve jo vetëm nga institucionet juridike, por edhe nga politikë bërja? Pse pozita Maqedonase apo VMRO-DPMNE vazhdimisht specialen e konsideron si dorë të zgjatur të opozitës apo të liderit të saj Zoran Zaev për të mposhtur kështjellën e të pamposhturit pra Nikola Gruevskin dhe bashkëpunëtorët e tij? Çfarë do të ndodhë me fatin e speciales? Kushet e kaloi vijën e kuqe të ndarjes së të drejtës dhe politikës në punimet e kuvendit? Për të diskutuar mbi këto tema dhe shumë çështje të tjera të cilat do të dalin nga ky debat i parapar në minutat e ardhshme, në studio kam mysafir zotin Osman Kadriu, ekspert juridik. Zoti Kadriu, mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur në argument. Mirëmbrëma, u falënderoj për thirrjen. Talat Xhaferi, koordinatori Bashkimit Demokratik për Integrim, grupit parlamentar të Bashkimit Demokratik për Integrim. Zoti Xhaferi, mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, mirë se vini. Bujar Dardishta, avokat. Mirëmbrëma, zotë Dardishta, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, mirë se gjej. Për hir të korrektisë të nderuar shikues dhe për hir të profesionalizmit që ne duhet ta tregojmë si media, më duhet të them se në këtë debat politik të ftuar kanë qenë edhe përfaqësues nga LSDM dhe një përfaqësues nga Partia Demokratike Shqiptare apo nga PDSH-ja, por asnjëra as partia tjetër nuk ju përgjigj pozitivisht ftesës tonë për të dërguar nga një përfaqësues për të diskutuar mbi temën e sontme. Gjithsesi, ne vazhdojmë debatin. Zoti Xhaferi, do të filloja me ju. Sot kuvendi nuk e miratoi iniciativën e Lidhjes Social-Demokrate për ndryshime në funksionimin e ndryshimet e ligjit për funksionimin e prokurorisë speciale dhe të ligjit për mbrojtjen e dëshmitarve. Më duhet ju pyes si votoi Bashkimi Demokratik për Integrim dhe cili ishte qëndrimi i grupit parlamentar të Bashkimi Demokratik për Integrim lidhur me iniciativën e LSDM-së. Fakt është që dy propozimet, faktikisht tre propozimet e LSDM-së në procedurë të shkurtuar, një që kishte të bënë me ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për administratën shtetërore, që nuk ngërthejnë punën dhe kompetencat e prokurorisë speciale, dhe dy ligjet që kanë të bëjnë me punën dhe funksionimin e prokurorisë speciale në procedurë të shkurtuar me po ashtu, nuk kaluan në procedurë parlamentare dhe umbi votuan dhe si të tila nuk hinë në rendite për të mund të shqirtohet. Bashkimi Demokratik për Integrim parimisht që nga marveshja e Prizrenës apo e Shkupit të arritur në vitin 2015, që shorë korik, me gjitha plotësimet e saj që kanë pasuar, edhe deklarativisht, edhe praktikisht, në gjitha aspektet ku Bashkimi Demokratik për Integrim ka qenë dhe është bartës i institucioneve që kanë të bëjnë në lidhje me punën dhe funksionimin e prokurorisë speciale, e kanë mbështet punën e saj dhe në asnjë mënyrë nuk ka bërë veprime me të cilat e ka pengu.
në këtë kontekst, që në momentin e parë, kur lideri i Bashkimit Demokratik për Integrim ka qenë i ftuar nga ana e prokurorës speciale për të mund të deklarohet për çështjet për të cilët ka menduar se duhet të deklarohet lideri i Bashkimit Demokratik për Integrim, pa hezituar, dhe më thë lideri ka pranuar dhe është paraqit para saj për të reflektuar se ai si lider dhe Bashkimi Demokratik për Integrim si subjekt politik nuk heziton dhe nuk ka rezerva pse mos me mbështet punën e saj, nëse puna e saj bazohet mbi bazë të marrëveshjes politike, dhe mbi bazë të asaj marrëveshje politike katër liderve në mbikëqyrje të faktorit ndërkombëtar përfshirë këtu Shtetet e Bashkuara të Amerikës përfaqësuar me ambasadorin e saj dhe Unionit Evropian të përfaqësuar me përfaqësuesin e saj në Shkup, kanë miratuar dhe kanë prezentuar para parlamentit projekt ligj me të cilin kanë mendu politikisht se është zgjidhja dhe formulimi i duhur juridik për të mund që të sigurojnë të gjitha aspektet juridike për të mund të funksionon në të ardhmen prokuroria speciale ose prokuroria e cilë dhe të meret me gjanda që burojnë nga të ashtëtyre të përgjimet paligjshme në Republikën e Maqedonisë nga vitin 2008 deri në vitin 2015. Mos votimi është fakt që Bashkimi Demokratik për Integrim sot nuk kam votu as pro, as kunder propozimit të opozitës për ndryshimin e nenit 22 të ligjit për prokurorën speciale, për faktin që ne konsiderojmë se ligji është rezultat dhe produkt i marrëveshjes politike e nënshkruar e verifikuar nga katër liderët dhe përfaqësuesin ndërkombëtar, dhe si e tillë nuk mund një anshëm nga një subjekt politik pjesëmarrës në bisedimet politike në përgjithësi gjithsesi në Shkup të iniciohet ndryshim dhe i plotësim i tij pa mos pas pëlqimin apo miratimin e gjithë pjesëmarrësve në bisedimet politike që janë bërë që kanë rezultuar me miratimin e këtij ligji. Kjo për faktin që në bazë të përcaktimit politik konstatohet se ligji në formën siç është formuluar në aspekt profesional, gjithë ato konsulent që kanë qenë konsultant të subjekteve politike apo të përfaqësuesve politik të liderëve në bisedime, rezulton se i kanë dhënë të gjitha provat se formulimi i ligjit në formën si që është formulu dhe i është dorëzuar parlamentit për të miratu në formën si e kemi miratu me 15 shtator të vitit 2015, siguron proceset dhe procedurat e duhura që kompetencat që i janë dhënë prokurore specialit mundet të zbatojnë mbi bazë të ligjit për prokurorin speciale dhe mbi bazë të ligjive ekzistuese në Republikën e Maqedonisë, për faktin që kur do të hyjmë në detaje për ta diskutuar ligjin, siguron mundësinë që gjitha ligjet ekzistuese të shfrytëzohen. Çetër çështja është se sa ato janë shfrytëzuar dhe sa kanë funksionuar përdorimi i atyre normave ligjore, ajo do të jetë, besoj, do të jetë pjesë e debatit që do të bëjmë ne, dhe për këtë arsye ne nuk kemi votuar ndryshimin e ligjit, sepse ligji, themi, buron nga një marrëveshje politike jashtë parlamentit e miratuar nga liderët e katër partive më të mëdha në parlament në mbikëqyrje të faktorit ndërkombëtar. Dhe unë si koordinator konsideroj se ka qenë pa kuptim që ne tash në këtë fazë të ndërhyjmë në pjesë të këtij ligji që në procedurë parlamentare nuk do mend se është kompetencë e parlamentit që për çdo ligj mundet ndërhyjë parlamenti si të autorizum, dhe më thërë deputeta apo grup parlamentar, jemi të autorizum që mundemi të nërhim në çdo ligj që është miratu, më për duke pas parasysh faktin dhe specifikën e këti ligjë se është miratu bi bas të marveshës politike, ka qene pa kuptim të hym në atë fas që ne si grup parlamentar të votojmë, mësë të e përmi për faktin që propozusi i ligjit, ose i ndryshim ligjit, që ishte temë diskutimi sot, lësi dhe mëja, nuk e ka pa të udhës në asnjë moment, varën edhe konsultat formale të i bënë me grupet parlamentare, që të njofton se ka për ide të ndërhyjnë në këte dhe në këte pjesë të ligjit të prokurorisë speciale, që spaku edhe idenë fillestare për nevojën për intervenim në ligj, ta prezento para grupet parlamentare, dhe ajo të mundet të diskutohet në grupë parlamentare, dhe të meret vendim se qka dhe si të tjetë, dhe për faktin që ne kemi konstatuar se nuk kemi që të konsultuar për këtë çështje, mendojmë edhe kemi menduar dhe mendojmë edhe më të qetë se nuk është dashur prokuroria speciale veçmë i prezantoi ligjet edhe në komisionin për sistem politik gjatë prezantimit të raportit. Unë përgëzoj faktin që
e potencioni faktin se prokurorja speciale ka potencu nevojën. Unë nuk e kontestoj atë që ka potencu ajo, për faktin që ajo dhe kushdo qoftë qytetar i Republikës së Maqedonisë, sipas rregullores për punën e parlamentit dhe sipas ligjeve në Republikën e Maqedonisë, ka të drejtë të iniciojë ndryshime dhe plotësime të ligjeve ekzistuese apo miratim të ligjeve të reja që nuk janë të miratuar në Republikën e Maqedonisë, dhe ajo nuk kontestohet si e drejtë e çdo kujt, përfshi edhe të drejtën e prokurorit speciale, se ka pas mundësi në formën siç e përshkruan rregullorja për punën e parlamentit, të drejtohet parlamentit me iniciativën apo me nismën për ndryshim dhe plotësim të ligjit për katës, por përsëri them, ligji për funksionimin dhe punën e prokurorisë speciale është produkt i marrëveshjes politike të katër liderëve jashtë parlamentit, do të thonë në tentativën për dalje nga kriza politike. Edhe unë mendoj që nuk është e udhës që një marrëveshje politike që është arrit me kushte të siç është marrëveshja për miratimin e ligjit për prokurorin speciale të ndryshohet, plotësohet në një procedurë që e parashef parlamenti, për faktin që edhe ligji bazë nuk është miratuar në procedurën e parapamjes parlamentare, por është si produkt i marrëveshjes politike. Dhe për këtë arsye është dashur që në marrëveshje politike të konsultohen gjithë liderët politikë, dhe nëse ato kanë konsenzus për këtë çështje, të hihet në procedurë parlamentare. Do të flasim edhe për ata fatin tetë. Kjo është arsyeja, asaj përket ligjit të ditë që ishte propozimi i opozitës, edhe pse nuk kishte konsulta me grupin parlamentar siç theksova edhe paraprakisht për ligjin për prokurorin speciale, në bazë të paraqitjes publike dhe të opinionit publik që është krijuar se gjoja ndryshimi dhe plotësimi i ligjit për mbrojtje të dëshmitarëve në Republikën e Maqedonisë në kontekst të kompetencave të prokurorit special dhe të jetë piknisja për zbardhjen e plot të disa lëndëve të potencuame edhe gjatë bombave, shpalosjes së bombave të opozitës, edhe gjatë punës së prokurorit special deri tani, dhe duke u bazuar në deklaratën e saj se pengesë për shpalosjen e atyre ligjeve ose atyre lëndëve që në interes të veçantë janë dhe ngërthejnë shqiptarët në Republikën e Maqedonisë, është ligji për mbrojtje të dëshmitarëve. Ne kemi mbështet këtë iniciativë, por mbi gjitha duhet jemi real se numrat në parlament, në formën si që kemi qenë prezent sot, nuk kanë mjaftu për të mund të kemi shumicën që ai ligj të fiton mundësin që të hyjë në debat parlamentar, dhe që nga nisma për të vendosë në renditje, është bloku me shumicën e atyre që kanë shumicën, dhe këtu për aspekte procedurale, dhe më thënë është arsyeja procedurale që nuk ka kalu për faktin që votat dhe numrat flasin ndryshe, edhe unë këtu duhet të theksoj një fakt që ndoshta situata do të ishte ndryshe, sikur që të këshin qenë prezent në parlament pjestar të grupit parlamentar të PDSH-s dhe tre deputetet e panvarura që kanë dalë nga ish LSDM-ja dhe liberal-demokratët që dolën të panvarun dhe që nuk zbatuan vendimet e subjekteve të tyre për të bojkotuar punën e parlamentit dhe mos prezenca e tyre, nuk kupton që nuk kemi pas numrat e duhur, dhe sikur që të këshin qenë prezent dhe të këshin mbështet edhe ato këtë nisë, pa marrë parasysh që ne jemi në koalicion qeverisës me VMR-on, ne kemi pas qëndrim që kërkojmë të mbështetet, por nuk kanë mjaftuar votat tona, se ne kemi kalkuluar edhe sikur të ishim 19 deputetët e BDI-s prezent me 31 ose 32 deputetët e LSDM-s, përbëjnë numrin 51 votë për, kundrejt 54 të ose 52 të VMR-os që aktualisht ishin prezent, nuk mjaftonin për të kaluar ligji, dhe ato kanë qenë kalkulimet që në fund, do të thonë, nuk ka rëndësi se a kanë votuar të 19 deputet apo kanë votuar 10 deputet BDI-s, nuk ka rëndësi për peshën e asaj se çka do të ishte ligjvënia apo vendimi përfundimtar për ligjin, se edhe në atë situatë ku të kishim qenë 19 deputetët, rezultati apo efekti do të ishte i njëjtë, nuk do të kalonte iniciativa për të vënë rendite pika, dhe për këtë arsye mendoj që komentet që janë bërë sot janë komente gazetareske, për cilët ne kemi konsideratë dhe ne nuk insistojmë dhe nuk pretendojmë që duhet me mshel gojën e mediumeve. Ne për atë arsye dhe jemi sot në medium këtu për të sqaruar për ato arsye pse propozimet kaluan apo nuk kanë kaluar. Zoti Kadriu, sa realisht ta pritej që kjo iniciativë sot të mos kalojë në kuvent? Së pari përshëndes rendin e ditës edhe temën që kemi në rendite.
me të vërtet trajtuem një çështje e cila sot për sot për politikën e Maqedonisë, për Maqedoninë si shtet, për gjithë qytetarët, është më aktuale, është çështja e prokurisë speciale. Kjo për shumë arsye, edhe pse arsyet janë të njohura për opinionin. Unë në këtë debat do të shfaqja të mendimet e mija nga aspekti ligjor, kushtetues. Edhe natyrisht prej fillimi prononcohem se dukshëm do të dallohem nga pikpamjet e Zotit Xhaferit si deputetëve dhe koordinatoreve si përfaqësuesi i partisë politike. Unë nuk përfaqësoj partinë politike. Asi parti politike. Në rregull, çfarë thotë gjuha juridike për këtë? Unë përfaqësoj dhe më thanë drejtësi, kushtetueshmëri, edhe atë që mendoj se është ligjore juridike. Duke filluar, ju lutem nga tema që theksova prokurie speciale. Pse u themelu prokurie speciale? Duke patur ne në sistemin tonë juridik në pushtetin gjyqësor, prokurorin shtetërore, e cila në kompetencë ka fund e krye, djekjen penale për veprat të cilat janë vepra penale, të sankcionuara me kodin penal, dhe konform procedurës penale, parashikuar organ shtetëror i cili do të rinë bas akt akuzave për ato vepra penale. Në bas të përgjimeve në periudën kohore 2008-2015, a përgjime tash dolën një lutem në vitin 2015, i quim ligjore me autorizim, pa autorizim, jo ligjore, për mua është irrelevante, tjetër se në relevante këtu. Relevante është, i lutem, se nga brendia e tyre, pa marë parësysh se si janë siguruar, burojnë, dalin në pak, dyshime, nuk flasë për vepra penale, ashtu, dyshime se janë kryer një numër i madh i veprave të rënda penale, krimi organizuar, kriminalitet i përgjithshëm, me thekse veçantë korrupsion, me të cilat vepra dhe me të cilat veprime është gropuar themeli ekonomik i shtetit, edhe në dy, që fatkeqësia tjetë edhe ma e madhe, edhe përgjegjësia ma e madhe, ju lutem nga këto burime, dalin në sipërfaqe, se kryerësit e këtyre veprave janë funksionarë të lartë të shtetit, të gjithë pushteteve, edhe të ligjdhënësit, edhe të ekzekutivit, edhe të gjyqësorit, edhe tash. Këto dukuri, edhe me këto dukuri, në Maqedoni, ju lutem, lindi një kriz e thellë politike. Kriza politike kërkon zgjidhje. Kërkon që Maqedonia të dilë nga kriza politike. Partitë politike arritën një marrëveshje, disa e ndryshuan marrëveshjen, kemi marrëveshje përzhina 1, përzhina 2, përzhina 3, kështu me radhë. Në ato marrëveshje, një prej temave të u trajtuar, edhe ishin unanim, me qenë se dyshohet, përsëri, ai dyshim lutë me ekziston edhe tash, edhe shumë i arsyeshëm është, se prokuria shtetërore nuk ka qenë në nivel të kompetencës të saj, ligjore dhe kushtetuese. Një ndërhyrje të vogël, ju lutem, sa ka afat prokuroria publike për të ngritur një iniciativë për një vepër të rëndë kriminale dhe pse i vendohet afat prokurorisë speciale? Do më dhanë, pse u imponu afati fillimisht? Për ngritjen e iniciativës, dhe tani që ti kemi të gjitha këto mos akuzave, nuk ka afat për prokurorinë shtetërore. A pse duhet të ketë për prokurorinë speciale? Të tregoj, ka rrethana tjera, se prokuroria speciale tash ka materiale të shumta. Pre atyre materialeve tash ai duhet të nxjerrë akt akuza konkrete që
të ketë kualifikim të veprave konkrete, të ketë kualifikim të kryerësive të veprave. Ajo kërkon kohë. Ajo lutem ka një numër, ajo numër edhe ne nuk e dimi dhe tash edhe prokuroria speciale nuk e dimi se sa është ajo numër i madh i përgjimeve. Për të gjitha aty në përgjimeve, lutem duhet të formohen land konkrete penalo-juridike, si raste penalo-juridike kauza kriminalis. Prandaj ajo jo rastisht me ligjin para prak që tash kërkohet të ndryshohet, është dhënë domethënë një periudhë kohore 18 muaj, që deri atëherë të rrumbullaksohet çështja e ngritjes të akt akuzave. A mjafton kjo kohë 18 muajsh? E tash do të rregoj. Atë prokuror shtetror, ju lutem, atë ka kompetencë dhe detyrë të ditë përditshme. Ai nuk ka afat. Afati asaj është i mënjëhershëm. Momentin kur vjen te të dhënat, atë dhënat i siguron çdo organ përgjegjës penale, duke filluar nga policia, ajo i grumbullon të dhënat, formon landën penal juridike edhe zhvillohet procedura penale. Prokuroria speciale, ju lutem, u themelu. Dhe ajo që është për çdo respekt, meqense i kanë përcjellë zgjedhjet e organeve nga parlamenti. Asnjë funksionar, asnjë organ deri tash në këtë periudhë 25 vjeçare nuk është zgjedhur me atë numër të votave siç e zgjedh prokuroria. 108, 111 vota kanë votuar edhe për ligjin, edhe për prokurorin speciale. Për asnjë zgjedhje deri tash nuk ka fituar ajo shumë. Unanim. Nuk ka. E tash, çka ndodhi, lutem? Ai që është njerëz dobësi, për ku dobësi? Përsëri dobësi është e partive politike. Po sa filloj prokuroria speciale të ushtron kompetencën e saj, obstrukcionet, një lutem, erdhën në si përfaqe të plotë. Prej ku? Nga vetë pushteti gjyqësor. Tërthorazi, me plot përgjegjësi këtë them, obstrukcionet vijnë edhe nga partitë politike. Të të gëmë se, një lutem. Nëse më tuni konkretisht, nëse partitë politike janë shumës. Sidomos dy partitë që janë pushtet. Konkretisht dhe të unë... Konkretisht, pa, VMRO-ja dhe BDI-ja. Shemë, BDI-ja ku ka pengu? Dhe të tregoj, dhe të tregoj pëse. Shumë një përfajsë si BDI-s, në më të shumë VMRO-ja. Në që është, konkretisht, ne si BDI ku e kemi pengu? Zotëri, ku e keni ju fajnë? Jo fajnë, ku e kemi pengu, është të përfaj. Që e të tregoj ku e... Përfaj dhe vendosin si vetarët, ama ku ne konkretisht kemi pengu si basjush? Si basjush, ku e kemi pengu ne konkretisht? Si subjekt politik. Konkretisht, ju në mënyrë deklarative dhe publike gjithmonë thoni, ju lutem, se ju i jepni përkrahje të plotë. Po, edhe ne do kemi votuar, edhe çka të bëjmë si kemi votuar. Nëpërmjet institucioneve të pushtetit gjyqësor ku jeni, ju keni vetë pjesëtarët e tyre të të juit, ju bëni obstrukcion mbi gjitha. Ju lutem, se ju duhet, ju lutem, ju duhet nëse vret se bëhet obstrukcion nga institucionet ku ju merrni pjesë, jeni participues, ju duhet të iniciojnë procedurë kundër tyre. Profesor. Procedurë nuk ka deri tash. Partitë politike nuk iniciojnë procedurë për përgjegjësi të bazave të funksioneve. Si u lutem. Si nuk ka përgjegjësi. Partitë politike nuk janë subjekt që iniciojnë procedurë, tash jeni profesorë të drejtës kushtetuese dhe nuk bën që unë si deputet të polemizoj në aspekt shkencor për këtë çështje, për faktin që në aspekt procedural për çështjet e përgjegjësisë, qoftë ajo penale, qoftë ajo qytetare, civile, ose kundërvajtje, ka procedurat të caktume me li dhe ka organ kompetent që iniciojnë procedurat të caktume. Partit politik, në këtë aspekt, partit politike askund në asë një liqë në Maqedoni nuk figurën si organ kompetent për ngritje të një procedurë. Ju lutem, partit politike nuk thomën kongresi i partijës të mbajmë levi ose kryesia. Ju lutem, ju do të inicioni procedurë në përmjet organeve ku jeni ju pjesëmarës. A një për organeve është edhe parlamenti. A jeni parlament organ? A jeni pjesëtar në parlament? Ju lutem, a sa kompetenca ka parlamenti për të inicuar procedurë për përgjësi? Po, a jemë rënë ato organe? A i duhet të unë shpre procedurë? Parlamenti ka themelu komision anketus për çështjen që ka të bënë me gjitha të pasoja të bombave, rezultati i saj, e dini si është, dhe
nuk është fajsi se subjekti që e përfaqësoj, se nuk ka tjerë, unë do të folim më të tjerëve që janë prezantu. Se unë as përfaqësoj. Jo, keni autorizim. As ti, jo, jo, as ti përfaqësoj VMR-n, po të folim emën të VMR-s, as ti përfaqësoj LSD-m ose PDSH-n. Unë përfaqësoj BDI dhe si pjesë e pushtetit dhe e shumicës parlamentare dhe si BDI unë jam këtu edhe para jush si ekspert, edhe para publikut si qytetar dhe si votues që kanë votuar dhe që përfaqësojmë të japim këto sqarime procedurale, sepse në aspekt teorik është ajo që ju si teori e predikoni, e ligjeroni, por në praktik rregullat janë të vendosura me rregullore dhe me akte të cilët përshkruajnë strikt cilët janë rregullat për funksionin. Dhe këtë punë, këtë punë është e qartë që BDI në asnjë moment nuk e ka penguar. Për kundra zi, ku do që ka qenë e thiru, për të deklaru dhe për të marë pjesë në punime të institucioneve përkatëse, ne kemi qenë prezent dhe kemi dhënë kontributin tonë për të mund të funksionojnë. Dhe ati ku është dashtë, për edhe në të fundit, ne kemi votu për të dhënë në dije se ne kemi vullnetin politik që edhe praktikisht me votën tonë të mështesim. Gjilute, zë Gjaferi, por, pytje konkrete, konkret, për obstruksionet që bëjnë institucionet qytetërore, kush është përgjegjës? Po nuk ka partia politike, more profesor. Po si nuk ka partia politike? Nuk ka partia politike. Po ju lutem pa prej jush ato zgjedhura tonë. Po parlamenti i ka zgjedhur tonë. Ju jeni profesori se tretës kushtetuese. Parlamenti ka të drejtë të njëjtë procedurë për përgjegjësi politike. Ka të drejtë ka obligim parlamenti ka përshkruajtur dhe procedurat e përgjegjësisë. Po si nuk ka përgjegjësi? Ka përshkruajtur, more profesor, prandaj. Po se nuk i zbatoni ato. Ju jeni profesori se tretës kushtetuese. Po ne kemi zgjedhur Këshilli Republikan gjithësor. Pa atje është vendosë si dhe të votohet, dhe atje është vendosë si parim që ne të kemi përfaqësim, dhe ne me atë përfaqësim që jemi, edhe atje kemi dhënë qëndrimet tona politike, si përfaqësues shqiptarëve dhe mund të thomi edhe qëndrimet e shqiptarëve në Maqedoni, mirë po gjithçka në procedurë legale dhe në procedurë parlamentare, ligjore, mvaret nga numri e asaj që ka dhe me thënë vendimarje me votën që është e përfaqësuar. Dhe ne s'do mend, ne kemi thënë edhe në paraqitjet publike që Republika e Maqedonisë ka problem me besimin e qytetarëve ndaj institucioneve dhe për atë arsye liderët kanë marrë përsipër që për dalë prej kësaj krize politike të miratojnë një ligj të veçantë për një prokurori të veçantë që me titull nuk është speciale, por diku në brendim ose ndaj thirrjes si speciale, për të cilën unë jam i bindur se këtë tekst të ligjit për prokurorinë që do të trajton lëndët që burojnë dhe dalin nga përgjimet e paligjshme, se dhe ajo është hipotetike, paligjshme apo të ligjshme, se kërkush nuk e ka konstatuar deri më sot se kanë qenë të ligjshme apo paligjshme, se mund të kenë qenë të ligjshme përgjimet, për të kenë qenë paligjshme kësh përdorimi i tyre, ose mund të kenë qenë të paligjshme përgjimet, për të paligjshme edhe shfrytëzimi i tyre, që në nocionin juridik ju e dini mund të them më mirë, në aspekt teorik, se kjo është nocion që prej këtu buron e drejta, më sa ndesit, si do të funksionon. Atë tekste kanë përpilu ekspert që kanë qenë bashkë me liderët në takimet dhe me ekspert ndërkomtar që kanë përfaqësuesit ndërkomtar. Dhe ato kanë përpilu tekst në të cilin materia apo aspekti material i ligjit për prokurorinë speciale që e thumi ne speciale, por nuk është definuar ashtu ligji, pa ligji është atë ligji për prokurori publike, për ndjekje të veprave penale të ndërlidhura dhe që burojnë nga përmbajtja e përcjelljes së paligjshme të komunikimeve. Më thënë, nuk flitet për diçka speciale, sepse është dashtë të gjindet shprastina, të përmbushë shprastina kushtetuese, e cila nëse him thash kushtetuese ku jeni profesor i të drejtës kushtetuese, dhe nëse him aty në atë debat do him se mundet apo s'mundet. Mirë po, në fund të fundit edhe kushtetuta si akt më i lartë juridik në shtet është vullnet i subjekteve politike që me konsenzus në moment e kanë miratuar apo kushtetutën. Dhe mbi atë vullnet politik katër liderët e partive më të mëdhaja në parlament në moment kanë miratuar një ligj me formën si që kanë miratuar dhe thotë në nenin 1
përcaktimet bazë të ligjit, ku përcaktohet aspekti. Jo, një sekundë, shkurtë. Përcaktimi bazë, prokuroria do të merret me këtë. Në paragrafin 2 thotë, gjithçka që nuk është e përshkruar me këtë ligj, do shfrytëzohen ligji për prokurorinë publike ekzistues dhe ligjet tjera pozitive që ndërthejnë lamin e funksionimit të kësaj prokurorie, edhe aty përfshihen më së dhe gjitha ligjet që kanë bënë me kodin penal, me mbrojtjen e dëshmitarve, me procedurat. Që tërsen duhet të apim përgjigjen e, jo ashtu si qka thot ligji, ju lutem. Po qka? Si zbatuhet ligji, po si zbatuhet ligji. E pan praktik, më zbatuhet ligji, a zbatuhet ligji. Pse nuk zbatuhet ligji? E është praktik, i ka tre vota, a gjithë se zbatuhet. Pse nuk zbatuhet ligji? Edhe për atë punë... Pse ka obstruksione, kolega Gjaferi? Profesor, ku a përgjithsia e obstruksione? Ku a përgjithsia? Ku a përgjithsia parlamenti? Profesor, ju lutem. Po parlamenti, ju jeni... Parlamenti... Ju jeni në parlament, parlamenti është organ ligjëdhanës, organ... Parlamenti nuk ka kompetenca... Ju lutem. Parlamenti ka kompetenca për përgjegjësinë politike. Ju lutem, përgjegjësi politike. Parlamenti, çdo organ që zgjidhet prej parlamentit, përgjigjet para parlamentit. Parlamenti ka kompetenca përgjegjësisë, por përgjegjësisë politike, jo përgjegjësisë juridike dhe penale. Lutem, thashë. Përgjegjësia është absolute. Parlamenti nuk ka kompetenca. Zoti Talat, ju lutem. Ulumtuese. Po përgjegjësia politike, penale, të gjithësorit. Parlamenti nuk ka kompetenca të gjykue. Jo dhe dënue. Përgjegjësi parlamenti politike. Ka kompetencët përgjegjësisht politike. Përgjegjësia politike në parlament bazohet mbi bazë gishtave, si janë të pozicionum gishtat. Dhe, majoranca parlamentare nuk do përgjegjësi. Që ja sot tentumat majorancë ndryshe ta bëjmë, për nuk u bë. Pse nuk u bë? Unë nuk mund bëjmë përgjegjësi politike për veprimin politik të një subjekti ose të tre deputetëve që janë të panvarur, për shkak se edhe kushtetuta, edhe rregullorja e punës parlamentit, aty ne u jep të drejtë për vendimet e tyre politike, dhe për vendimet e tyre politike nuk përgjigjen penalisht, dhe për vendimet e tyre politike përgjigjen vetëm para elektoratit në proces të zgjedhjeve, gjithsesi në votim. Dhe ashtu nuk është. Si nuk ka, profesor? Ju lutem. Ashtu nuk është. Lutem, profesor, mosni. Profesor, mosni. Ju lutem. Ju lutem, profesor. Përgjegjësia e institucionit para parlamentit. Jo marrësti. Nuk shkon atë procedurë ju ti thoni. Po parlamenti nuk ka, si nuk ka procedurë. Nuk ka autorizime të përgjegjësisë penale të ngritje përgjegjësi penale. Po ju lutem. Ka përgjegjësi politike të ngritje iniciativë për ta shkarkuar. Po nuk keni për ta shkarkuar profesorin Osman Kadriu dhe do vihet do mbi votohet nuk shkarkohet. A pse nuk keni iniciativë të tillë për përgjegjësi politike? Po keni. Po ka iniciativë dhe u themelu. U themelu. Cili, po u themelu. Asnjë funksionar nuk o përgjigjet. U themelu komisioni anketues për cilin tuli krimi i bëj funksionarët. Pyetesh Legovin edhe pyete. Edhe asi nuk përgjigjet nga gjithë pse nuk funksionon. Ju lutem. Për të vazhduar betutje se çfarë do ndodhi me fatin e prokurorisë speciale, mua më duhet ta pyes dhe zotin Bujar Dardishtat, i cili gjysmore nuk foli asnjë fjalë. Po, besoj që edhe ky debat. Spa ku kur ta marr fjalën tash nuk do të ndërhyj të ta shtjelloj idenë. Prokuroria speciale. Domethënë, ai mjaftojnë këto 6 muaj që i kanë mbetur deri në afatin e parapart 18 muaj për të ngritur lënd të reja hetibore. Deri më tani ka 2 akt akuzat të ngritura deri në gjykat, ku njëra nga akt akuzat përfshin dhe një ish kryeministër. Ka të hapura 4 lënd hetimore. Ka rreth 40 procedura para hetimore dhe ka rreth 60 persona të dyshuar dhe mbi 300 dëshmitar të siguruar. Sa është me rëndësi këtu të ketë një liq për dëshmitar të mbrojtur, sepse edhe vetë prokuroria speciale ka potencuar disa herë që ka nevoj për këtë miratimin e këti ligji, dhe a mjaftojnë këto 6 muaj për të hetuar lënd të reja. Duke parë parasysh faktin se vetëm 12% e përgjimeve janë të përpunuar. Përpunuar, vetë fakti që prokuroria speciale, publike, desha të ndërlidhe me zotin Gjaferit, spjegoj pak, sufiksi speciale është për arsye se është një institucion ad hoc, që do të miret vetëm me përgjimet e paliqme. Pra të arsye, kushtimi shton
thuhet që është prokuroria speciale, sa në fakt është prokuroria e autorizuar për veprimet e paligjshme që bëroi nga tashmëshuesi i bombave. Për një periudhë të caktuar 2008. Fakti që me propozim ndryshimin e ligjit për kohëzgjatjen e prokurorisë speciale dhe për ligjin për dëshmitarët e mbrojtur apo thënë ndryshe bashkëpunëtor të drejtësisë, nën kupton që është shumë e pak afati kohor prej 6 muaj që prokuroria speciale themelore ta kryej detyrën, obligimin për atë që është kriju. Sot në sipërfaqe doli edhe atë që shumica e qytetarëve e kanë si opinion, apo është kriju si perceptim se partia në pushtet, në këtë rast, VMRO DPMNE-ja, në gjitha mënyrat e mundura, në mënyrë perfide, intrigante, ka bëtë shmos që ta pengon punën e prokurorisë speciale. Për arsye se, pa dashtë prejudikoj procedurat që janë hetuesi dhe që ka ngritë vetëm akt akuzë, mund t'i dëmton para elektoratit vetë, VMRO DPMNE. Ndërsa sa i takon ligjit për në mbrojtjen e dëshmitarëve, është shumë e rëndësishme dhe është shumë e qellueshme që në këtë kohë të sillet ai ligj. Për arsye vetëm një arsye do ta përmend. Në aspektin praktik, në aspektin praktik, nuk do të jem shumë i sinqert në këtë debat me profesorin dhe shefin e grupës parlamentare, për arsye se masi ndodhi rasti Kosta Karpaç, vetëm është elektrizuar opinioni se dëshmitarët e arshëm se mund të jenë bashkëpunëtorë të prokurorisë speciale mund të jenë të rrezikuar. Për atë arsye. Kosta Karpaç është i fundit, ka 1 milion procedura. Vetëm pak, nuk ndërprerva zotë Xhaferit, du ta shtylloj idenë okay, pse. Ideja ime është kështu se në tani më që 6 muaj është shumë me vend ta përmendi. Po vetëm për zyrat në aspekt tekniko-administrativ, prokurori speciale u desh 6 muaj të zë vend furnizohet me material teknik për të filluar punën. 6 muaj aty ka u prokuroria speciale. Për atë arsye do të shtyhet ky afat. Dhe realisht ky dy propozim ligje sot nuk ishin propozim ligje politike, por ishin ligje juridike. Marrëveshja përgjinose është marrëveshje politike, nuk është marrëveshje juridike, por marrëveshja politike përgjinose është si krizë, për arsye se Maqedonia u futën një krizë institucionale, në një krizë që zanafillën e kishte muke sistemi juridik dhe kapja sistemi gjithësor. Atëre, si pas jush, kush duhet të ngrejë iniciativë deri në kuvent për të zgjatur afati i punës së prokurorisë speciale? Në afat pacaktuar dhe të miratohet ligji për dëshmitarët e mbrojtur. Vetë fakti që prokuroria speciale në para sistemit për komisionin politik e kërkoi ligjin për dëshmitarët e mbrojtur, cila do nga partitë në shkruset, marrëveshjes përgjinës mund ta kërkonat. Nuk do shkojmë ta kërkojmë ne, merit nuk do shkojmë ta kërkojmë ne apo profesorin nga jashtë. Se realisht katër partitë politike në aspekt deklarativ e përkrahin punën e prokurisë speciale. Po duhet të shprehemi qartësisht dhe në mënyrë thelbësore ta përkrahin me ligjin për dëshmitarët e mshefur dhe me çfarë do ligj që do ta kërkon të ardhmen. Se nuk mundemi ne potencoj zotë Xhaferi ligjin për prokurorinë speciale, po nuk ka mund prokuroria speciale çysh në atë kohë ta dendat paraqjikon se çka do të mund t'i duhet mas 1 vjetëve apo mas 2 vjetëve. Ata që kanë formuluar ligjin në është ashtë i parashofin këto strekan, pa ata ka qenë ekspert o advokat. Pa mërësi që janë ekspert, zotë Xhaferi, po nuk mund prejudikon se çka do të ndodhë nesër. Po jo prejudikon, pa ata që kanë qenë ekspert të praktikës si zbatimit ligjive është ashtë të parashofin gjitha sendi kërë kanë prunë parlament. Neve në parlament në është prunë ligjin 15 shtatorë. Dhe ne kemi miratur ligjin 15 shtatorë. Ne kemi zgjedh prokurorin 15 shtator. Në 15 shtator është miratuar ligji në Këshillin Republikan Gjithësor. Do të thonë atëherë sipas jush zoti Xhaferi, pse u imponua afati të fundit? Le ta përmbyll, le ta përmbyll thënien. Do të thonë epilogi final i punës prokurorisë speciale është që të qytetarët kthejnë shpresën, kthejnë besimin te institucionet juridike në vend, në këtë rast prokuroria publike dhe gjykata të Maqedonisë. Të gjitha raportet ndërkombëtare deri para themelimit të prokurorisë speciale kanë folur për një dosë mosbesimi qytetarëve ndaj organeve të jurisprudencës. Vetëm pak. Hajde. Ndëgjova është korrekt, ndëgjova me tash. Që shtrëm që përmendi profesori, po pse u desh prokuroria speciale? Pa të kishmi pas në prokurori që çdo të ligjore për të kryer punë,
besoj dhe vlerësoj, nuk ishme ardhë të ku jemi. Në një krizë, në një pasiguri juridike, në një pasiguri juridike shtetare, në një pasiguri mos shumë t'i dëmëtën shtetarët e revendit. Për atë arsye, ky ligj është mirë, është kjo përbërje parlamentare, ose përbërje arashme parlamentare, është më dëmës, si dëmës për zhjithën e raoseve, dy raoseve që i tangojnë, mas shumë të shqiptarët, është rasti Monstra dhe rasti Sopot. Për këtë arsye, partitë politike shqiptare, si BDI-ja, si PDSH-ja, një zëri duhet vinë shërbim për t'i bënë votat, për t'a dhënë dritën një shilje për këtë ligje. Pra, dilema është aty. Advokat, ju jeni përfaqësues si... Po. Shembull. Shembull dhe mërë. Karikun. Hipotetik. Hipotetikisht. Në një proces. Po. Dhe unë kam të dhana me të cilët mundem të shkotoj nga burgu. Po. Dhe po që se nuk i siguroj të dhana, shkojnë burg. Du të jemi mbrojtur. Po. A ekziston ligj për të ngrënë ju procedurë të mbroni mu për deklaratë që du të jep? Ligji aktual për mbrojtjen e dëshmitarëve, nëse ke atë, ekziston ligji 2005. Por, do me thonë, për t'i hikur, është t'i bi ma shkurt, edhe është që, për t'i hikur, që dëshmitar të mbrojtur, ti merë vesht, kre prokurori i Maqedonis, për atë arsye... Te ju pyta për faktin që ju në diskutimin të ujtë, para prakisht, konstatoni se prokuroria speciale kërkon ligjë për mbrojtje të dëshmitarëve se s'ka normë ti. Normë ka ligjore, advokatë... Po jo, norma nuk e mbrojtje, zote Gjaferi, në këtë rast Kosta Krpaçit. A beshtë është... Ku e ke konstatuti se advokat që Kosta Krpaçi ka qenë dëshmitari mbrojtën për ta mbrojt institucionin? Ku po konstatojmë na që kemi pra veprime inkriminuese nga ta shëshëtërët bomba? Ku po e konstatojmë? Ata është jethem advokat. Dëgjom... Kur dhe himë në aspektin praktik të zbatimit të advokaturës dhe në aspektin procedural të miratimit të ligjeve, duhet me pranu një sen. Sepse... Kanë egzistu ligji për prokurori publike në Maqedoni, si që tha profesorin. Egziston ligji që nga 2005 për mbrojtjet dëshmitarve. Egziston ligji për kodin penal. Egziston ligji për punë mbrojtshme dhe kompetencët e organeve përkatëse dhe të atyre partit për zbatimin e masave për mbrojtjet të dëshmitarve. Egziston këshilli për vendim marje për përcaktimin e statusit të dëshmitarit të mbrojtjën apo jo. Dhe, me tha, egzistojnë ligjet. Në aspekt juridik janë gjitha normat përshkrume. Këtu është problemi se nuk janë zbatu, që gjithë e konstatojmë, nuk janë zbatu. Liderët politik, për dalë për krizës politike, në mbikëqyrje të faktorin ndërkombëtar, me mbështetje të ekspertve juridik, plamive të ndryshme, kanë miratu ligjë dhe thotë, gjithë shka që ne nuk e kemi shkruajt këki ligjë, si vendim politik, do të vlenë ligjët për kace, që nuk kuptonë, edhe për këtë zonjën, që kjo kërë e thamë edhe për këtë zonjën, nuk nuk kuptonë se unë nuk e mbështes për në nërsaj, se s'ko marësia për mësë me mbështet, se e kumë votu. Pa marë parësisht, është unë nuk, vëgërësia ime nuk vunë për asaj që ajo vinë parlamentet dhe thatë parlamentet është jo legjitim. Atë që ka si argument, themi vëmëroja, se ajo ka thonë që ne imi jo legjitim edhe pse ne që mbështesim kërkeset e asaj. Unë nuk e kam atë problem. Ajo është çështje vokabularit asaj dhe ajo është çështje përgjithsisë asaj politike, etike, si të themi. Unë nuk merrem me atë punë. Unë kum pas obligim të përfaqësuesit të votuesit tim, i cili nuk i beson institucionit përkatës ekzistues. Fik, tu jemi bashkë, edhe unë edhe ty. Ka mund si ndërhyta se shrova dhe si për këtë tash. Mirë po, unë e kumë miratu ligjin, që ajo që ka është regullume si kompetencë e kësaj zonjës, edhe i ka gjithështë mësile gjithështë, se nuk është puna për të mbajtë gjithërat për ligjin, se atë punë edhe njësë advokate dhe profesore dhe unë e di, pa nuk ka nevoj që qytetarëve të fatë citojmë ligjit. Esenca është që ajo punë që nuk i është parapa me këtë ligj, vlenë të njëjtat regula si për prokurorin e përgjithshëm. Më thë vlenë të njëjtat procedurë. Dhe kjo zonja, kur ka nevoj talatin të ketë për dëshmitar të mbrojtjur, ose bashkëpunëtor të drejtësis, që nuk kupton, talati deputet mund tjetë i akuzun për një land, apo? Edhe në atë land që është i akuzun, të jetë deklaru se po vla, unë dhe bashkëpunoj me ju, edhe pra të ashtë si
është bashkëpunëtori i drejtësisë, të pranon që të jetë i mbrojtur, për shkak se konstaton. Do vije dikush pi parti, jo vetë që do themi, karikoj, do vije pi parti e dikush do rrezikuar se pse më ku fol për partinë, do vije dikush pi policie se pse ku më inkriminu policinë. Rrezikohet sikur që pretendoni të thoni kërpaçi. Tash ne flasim hipotetikisht. Hipotetikisht nuk është pretendim. E, ta pratem. Tash pretendim. Edhe për këtë arsye thotë vlen gjitha ligjet. Vlen gjitha ligjet, po zotë Gjaferi. Shihni çka është kërkesa e opozitës sot për ndryshim të ligjit për dëshmitarët e mbrojtur. Të shtohet nën i ri. Nën i ri, po. Të shtohet nën i ri, 15-ta, ku prokuroria speciale mundet vetë ajo të vendose për dëshmitarët e mbrojtur dhe për gjitha masat që duhet të ndërmerren. Edhe procedurat gjatë enkuadrimit se ka një program, ka këshill. Aq tash, praktikisht flasim. Prokuroria speciale ka kërkuar mund të jemi mbrojtur dhe ju e pranoni. Kush do të jetë institucioni i cili do të zbaton praktik ato masa që duhet të ndërmerr prokuroria speciale për të mbrojtur mua? Zotë Gjaferi. A duhet të jetë punë dëshmitarë? Zotë Gjaferi, tash se pyeten fillim të një pyetje tash, a ke parasysh tash më për këtë dispozitat, do të thonë, do të vlen vetëm edhe nisi se procedurat për tu siguruar dëshmitari i mbrojtur janë parapame në ligjin për Zaferi, këtë problemi këtij ligji 3 është që dëshmitar të arshëm të mbrojtur apo bashkëpunëtor të drejtësisë të kalojnë nëpërmes duarve, siç e thonë jeta asaj zonjës, e jo nëpërmes duarve të prokurorit publik për momentin. Vetat më herët, se tash nuk bëm të jemi kontradiktor. Vetat më herët, edhe ne si qytetar, ligji pozitiv është, por në zbatim jemi të paknaqur. Por atë arsye kërkojmë një ligj të ri që për të zëvendësuar advokat, nuk e siguron këtë propozim që merr lexoa edhe ti nëse mendon. Atëherë cila është dalja nga kjo? Kjo propozim di sot që ka qenë. Cila është dalja nga kjo situatë? E siguron atë që kërkon prokuroria speciale, un çka dush ta fali për faktin që un të garantoj që nuk e siguron, sepse në praktik zbatimin e masave që di përshkruhe prokuroria speciale, fizikisht, nuk i zbaton prokuroria speciale dhe prokuroria speciale. E pështësh, dhe ku është esenca që këte e bëm dhe vleje kjo tjetra? Ti këte e ke bëm, pa avokatinë, tiri me zotëri Gjaferi, po kjo prokuroria speciale, vetëm pak, janë eva, qysh në komision politike kërkoj këtë gjë, para së dësë mësë, nuk e kam asë problem, unë, BDI-a nuk ka problem, jo mërë s'ka problem, por duhet banë zgjidhe dur, jo zgjidhe Solomone, ke parasysht, apo pjesërisht. Atëre, zotit Kadriu, çfarë thot ligji në aspektin juridik, si mund të dalim nga kjo situatë? Vetëm ju lutem, mënyrë ma shpejtë, problemin me cilin balafaqohet prokuroria speciale. Ne kemi ligj, kemi organ, edhe fillojë prokuroria speciale. Si pas ligjit, dy çështje të i theksoj, edhe aty është ajo mangësia. Thuhet se prokuroria speciale në ushtimin e kësaj kompetence do të jetë bashkëpunim, por edhe prekrahje prej të gjithë organeve, prej parlamentit, prej qeverisë, prej ministrive përkatëse, prej institucioneve të pushtetit gjyqësor. Neri 9, paragrafi 9. Ashtu. Si të tela. Matë, në dy, prokuroria speciale për punën e saj në mënyrë periodike, paraqet raport. Edhe tash e del me raport. Në raportin e saj, lutem, ajo duhet të tregojë çka ka bërë deri tash. Çka nuk ka bërë, a është dashur të bëjë. Edhe në dy, në bazë të zbatimit të ligjit, a ka nevojë të intervenohet eventualisht në ligjin ekzistues për atë organ që ti mundsohet të lutën të realizohet kompetenca e saj tërësi. Ajo i përmendi atone. Edhe unë jam mendimit se ato propozime që i propozon grupi parlamentar, cili do qoftë, ose në bashkëpunim me të gjitha, ose njëri prej tyre, ose ajo veje të inicion iniciativën për ndryshim, në parlament, parlamenti, si pas mendimit tim, unë si e vlerësoj aspektin kushtetuese dhe kompetencën e parlamentit, e ka për obligim ta shqyrton një lutën propozimin e saj. Nuk do në të thotë ta pranojmë tërsi, por ta shqyrton. Këtu këtër lutëm se kam pa të arsushme dhe në rend dite, edhe në rend dite ta fusin. E tash, tash ku është ajo një lutëm që thuhet me ligj se organet duhet të ndihmohen. Ajo vetë konstaton se ku duhet të shëndrohet ndihmesa konkrete. Ndihmesa konkrete duhet manifestohet jo vetëm në deklarime publike, ne e përkrajmë publikisht edhe plotësisht punën e prokurorisë speciale. A de facto, kur vjen që të ndërmerren veprime konkrete,
asnjë veprimi konkrete nuk dërmer. Një prej veprimeve është, ja ju lutem veprimi për miratimin e ligjeve dhe propozimin e saj që të plotësohen ato ligje. Tani, si do dilet nga kjo situatë? E tash, tu tregoj. Për sëris dhe pyes. Zoti Gjaferi tha se ligjë është sjell me parlament. Ju lutem, ligjë është sjell. Po dytë, se kur fillon ligjit të zbatohet, kjo vlen vetëm për këtë organ, zoti Gjaferi. Për çdo organ. Kjo gjyqësor, kjo shtetëror, që punon një ligj, që zbaton një ligj, me le. Në punën e tij ai konstaton se vall, a duhet diçka të plotësohet ai ligj edhe jo. Edhe prandaj ne nuk kemi një ligj deri tash të plotësuar, ne kemi një mori të ligjeve. Edhe këtu, do të bëjmë propozim edhe këtu ne. Ka nevojë domethënë të ndryshohet. Nuk mundemi të thirrim se ligji që sjell është Bibël ose Kur'an. A ju lutem, pa tjetër duhet të imponohet në kërkesave, intereseve dhe ndryshimeve në praktik kur ai ligj zbatohet. Tek e fundit, kur punohet për këtë organ edhe për këtë kompetencë, në qoftë se ka nevoj, edhe kushtetuta do ndryshohet, ju lutem. Po, në qoftë se hasim në problem, që duhet me kushtetut. Për teori kur folim, unë ju kuptoj që ju folim për teori. Për praktik, ju lutem, edhe për praktika, ja ku është praktika ligjore. Po praktika ja keni zbatuar. Po ligji është praktik. Nuk zbatohet kolegj. Po ligji është praktik. Nuk zbatohet. Ora profesor, ka përgjegjësi penale për mos zbatim ligjit. Parlamenti duhet të ndihmojë të zbatohet ligji. Ka përgjegjësi penale për mos zbatim të ligjit sepse korrespondon me veprën penale të shpërdorim detyrimi zyrtare. Lutem, ju jeni parlament. Parlamenti nga kompetenca e tij duhet të ndërmerr ato pasa. Parlamenti ka kompetencat për përgjegjësi politike të nisë politike. Jo vetëm për nisma politike, por çdo veprim që ka nevojë. Parlamenti ka kompetencë politike dhe të nisë nisma të përgjegjësisë politike. Dhe rezultati i përgjegjësisë politike, a shkarkohet, a nuk shkarkohet, Osman Kadriu, gjykatës i gjigjit suprem, në varet për numrit votave në parlament, nuk varet për vendimit gjithësor se a ka vendim prer gjithësor apo s'ka. Kjo është kompetenca e parlamentit. U lutem, ligji për prokuror, ligji për prokurori speciale, drejtësia është zavendësuar me padrejtësinë. A padrejtësia e nxjerr vendin e drejtësisë kur shumica e përkrah. Po nuk është përgjegjësi shqiptare në Maqedoni për rregjën e shtetit këtu. Se përgjegjësinë parsore për shtetin e ka shumica që është këtu. Falë, lutem. Zoti Gjaferri, për të dalë nga kriza politike. Konsenzus. A duhet konsenzus? Në është konsenzus. A është në dobi edhe të shqiptarëve? Është në dobi të shqiptarëve? Është mërë vlamë, thamë që nuk është. Se në kjovë se një shtetë, një shoqëri, gjilotë, gjilotë, tregoni tash. Në kjovë se një shtetë, si që mine, bini një kriz të thellë politike, këtu kemi kriz ekonomike, politike, morale, juridike, atëherë ju lutem, atëherë edhe të drejtë dhe të shqiptarëve nuk mund të realizohen. Le Belgjikën, të flasin një për situatë të juar. Ne flasim për situatën për kasin të knejë. Belgjika ka mentalitet në kina në salitë e Balkoni. U lutem, mos të shumë me temës, ju lutem. Në kriz, në kriz, nuk dalim nga kriza, zotëris Gjaferi, që fëse nuk e nëzirim shtetin nga kriza, këto pësuen të gjithë qytetarët, pësuen edhe shqiptarët pësuen, në të drejtat e tyre, edhe individuale, edhe kolektive, edhe për struktura konkrete. Nuk e kam përgjësin shqiptarët në që një për fatin e shtetit, në falë, lutem, edhe unë nuk... Jo shqiptarët, pasojat i kanë organe, ato kanë përgjegjësi. Ato kanë përgjegjësi. Nuk kanë përgjegjësi për fshirjet e të zgjedhur. Shqiptarët kanë zgjedhur organe. Nuk mvaret gjithçka. Shqiptarët kanë zgjedhur organe. Morë profesor. Organe duhet liftuar për pozitat e shqiptarëve, për pozitën e shqiptarëve. Ligji për prokurorin special në nenin 9, paragrafi 9 thot: gjitha trupat për zbatimin e këtij ligji. Dhe Prokuroria Publike e Republikës Maqedonisë do të sigurojnë ndihmë si pas kërkesës së Prokurorisë për kace speciale. Përja fjale ime, a ku ndihma?
Po nuk e ka, po kjo është kishë përdorim i detyrës zyrtare dhe nuk është punë e parlamentit, se parlamentit vetëm mund politikisht të shkarkojë. Po ka institucione përkatëse që janë zgjedhë në maqinën e kryet atyre institucioneve. Po parlamenti është profesor, nëse më nuk jetrohet në punë. Sot ndryshon klima politike, për atë që se ke zbatu ti dhe unë gjë, nesër ai që da vije me ndryshim klimës politike, mbi bazë të kësaj, thotë, falti zotni, ti ke kesh përdor dhe ti në zyrtare, ke pas obligim ligjor të veprosh, për parandalim dhe për zbardje të veprave penale të besushme, të bazume mbi bazë të diçkaj që kanë rjetë, sepse, këtu në Maqedoni, si kudo në Evropë, në shtetet demokratike, ka edhe një institut, Komisioni Antikorrupcion, që si mas ligjit, përsëri thamë si mas ligjit, se unë duhet flas për regullat, unë nuk flas për teori, unë flas për regullat, për praktikat e përcaktimeve juridike, se unë përshkruj regullat, edhe dikush duhet të zbatue. Dhe, unë politikisht, e shtash. Qka ka bojt komision? E pa, ai komision që s'ka bojt, nesër kur da vish, ai komision, profesor, kur da vish, ti esh krijetari komisionit antikorupcion, dhe mresh procedur penale kunder krijetarit të komisionit antikorupcionit sot, për mos veprim, për përgjithsi komisive apo omisive, që komisive, ke bo një vepër, ke bo një vepër dhe përgjigjesh. A pse ju si parlament nuk inicioni procedurë të tillë? Ju e keni kompetencën. Gishtat janë marë profesor në parlament, së është në folin për gishtat dhe shpranë në zërë. Normal se problemi e gishtat. Po, gishtat në parlament dhe procedurat penale juridike në sistem nuk janë të mvarë në njëra për tjetës në kuptimin juridik. Praktikisht sot janë përzije të punë. Publike, pa marrë parasysh se gjithta në parlament vendosë, duhet të iniciojmë dhe të zbatojmë përgjithësinë. Jo, në koalicioni duhet të vendosë, lutem, për çështjet kurciale duhet koalicioni të vendosë edhe të ketë një qëndrim. Ne nuk përgjigjemi koalicionit, shtemi qëndrim. Po, mi po vendimet të koalicioni me ato në ishë me një qëndrim. Ne do ishim një parti, nuk do ishim koalicion i subjekteve politike që përfaqësojnë shqiptarët dhe që përfaqësojnë Maqedonë. Jo, flasim për mazhorancën, një rrugë të mazhorancës folish tash. Që sili vendimin. As e detiroj dot atë vëmëros mendues si unë, pa as që ka mundësi ai të më detiron mua mund të mendoj si mendon ai. Për çështje. Zotë Gjergj, ai ka menduar se votoi kundër, unë ku mendon ndryshe, ku votoi. Ne nuk themi ju ta bindni vëmëron apo vëmëroja juve larg asaj, po katër partitë politike janë nënshkruese. Janë zotu për marrëveshje politike dhe pa nuk janë zotu në parlament. Pa pengu problemet juridike. Përmerën të organet kompetente, ato dhe të mbartën e se përgjithsi. Sa rase patë prokuroria speciale? U kërku mosa arrestit, u kërku mosa e paraburgimit. Gjykatat në vend, vetëm pak me lejë, gjykatat në vend, asë njona nuk ja provoj. Një aspekt praktik. Po praktik baj fundit, reagimi ambasadës, se tash na faktore elemente shqiptarë, Maqedoni, o dhe t'jemi në sinkronizim me bashkësinë ndërkombëtare, respektivisht me Shtetet Bashkuara dhe Unionin Evropian ose jo. Sot më njëherë mas miratimit të ligjeve, ambasada amerikane përkroi punën e prokurorisë speciale dhe tha në arsyetimin e vet zyrtar, kërkesa e prokurorisë speciale është kërkesa e arsyeshme. Për ta bërë punën e vet. Tash pikërisht sepse po nuk ka kimë vështirë ne duhet ta përkrojmë. Ne si subjekt nuk e mohojmë atë kërkesë. Po pavarësisht vetëm pa. Si se po merrni për personi, merrni në vështirësi. Në koalicion me grupin e partnerit kemi një urat. Ishte rasti sot tregojmë pozicion. Ne gjutë përbashkë këtë konsensus kolegë. Sot vjen që tregojmë në pozicion. Nuk ka çështje koalicioni konsensusi këtë çështje, çështje subjektet politike në parlament. Për interes. Çka ti bëj? Unë kam konsensus me partnerin e koalicionit, nuk kanë erë të tjerët edhe se votojnë. Çka? Nuk është me konsensus. Sepse, ki li që miratu si marvesh. A ekziston disponim politik? A ekziston disponim politik në përgjithsi për të përkrahur me vërte funksionimi i prokurorisë speciale? Veprimet praktike të regojnë që jo të gjithë subjektet ekziston disponim për ta mbështet këtë punë, deklarativisht po, ama ato që votun si votun, pa ato që votun sot si votun, të ka të regu që jo. Edhe pikë, çka të them u shtesh? Çfarë më të thënë? Unë nuk jam advokati i vëmëros. Çka më të thënë? Në zgjedhje do t'rregoj qytetarët, edhe për këtë punë. Qytetarët shqiptar kanë treguar në kontinuitet, në këtë rast qytetarët maqedonas nëse mendojnë për shtetin,
Di bin mendes mas. Pasohet le tjetë. Do të bëjmë gjithë janë pasohet, po pasohet në një vajat. Pasohet edhe për mua dhe për miratimi i kërkesave. Kemi të qartë atë punë. Kërkesa eksplicite e prokurorisë speciale për sjelljen e ligjit për dëshmitarët e mbrojtur. Jo që e kontestojmë, më së shumëti ishte nevojshme për rastet që i tangojnë shqiptarët më së shumëti, sot pot monstra, edhe rastin e Shkoskit. Ja kina bërë shqiptarëve. Nuk pot sulmoj, si për dhe i lërga saj. Gjitha partit politike këtu kanë pjesë përgjësisë. Nuk duhet t'hinë debat politikë, ma shumë duhet mbroj argumentet juridike. Por nuk mund t'lirohen nga përgjësia. As i perceptojnë diskutimet këtu si sulm, jo lërga saj. As për e perceptojnë si mbrojtje. Atëherë, argumente kundër argumente. Profesor, në përputhje me këtë, desha ta thëmë edhe një thonjë filozofike të Dante Alighieri, në cilë i thashtë. Në fundin e ferrit e kanë vendin ata persona që ruajnë neutralitetin, në rrethana kur vendi është në krizë morale. Këtu tash do ta shtoj politike. Nuk guxojmë të jemi neutral, duhet të kemi pozicion. Në sinkronizim ndërkombëtar. Bashkia ndërkombëtare, Shtetet e Bashkuara me sot ambasadë amerikane reagojnë që kërkesa është themelore, është arsyeshme dhe i bëni thirrje të vazhdojnë ta mbështesin, jo vetëm deklarativisht, por në esenciale thelbësore. Se është votuar me konsenzus me 118 deputet. 31 SDSM, 19 BDI. Po. 3 Panvaru, pa. 7 PDSH, bëjnë 0-2, 5-6 deputet. Dhe kanë votu 54 kunder VMRO. Piktin e 62 prezent kanë qenë, pa, pa këto. Sigur të këshim qenë 100% VMRO, BDI dhe LSDM, pa. Nuk e te kalonin 54-ën, o advokat. Zotre Gjaferi, nuk e të ju gjiku se pëse s'kaloj. Ju shpritet ju së bashku me vëmëron të votonë. Po mirë më i pari, ki që ka propozur ligjë, nuk ka i në konsulta me PDSH, nuk ka i konsulta me Panvarë dhe me ne. Zotre Gjaferi, pëse s'u votu, nuk u bo kja meti. Êshtë më nasi të kryojnë pozicionit. Êshtë është pozicionit kryojnë. Vëmëroja që më fillim, është të shpreu kundër. Pozicionime. Një çështje që e çon atë advokat, punën e dëshmitarëve për Sopot, për Neshkovskin dhe për Mostrën. Po. Sidomos dyja ti tangun shqiptar të lagj. Kështu. Besoj se gjithëve. Prandaj them gjithëve në veçanti neve si shqiptar na tangojnë Mostra në veçanti për faktin që është në një fazë, në një fazë që është për Sopotin sa do kudo njerëzit janë të shtëpia, por janë penke procedurave juridike, domethënë por nuk është mbarush, është në themi që e mbaru. Ama një pjesë e kanë vujt dënimin. E kanë vujt dënimin. Ama unë sasha nuk e minimizoj. Pasohet janë këtu në nuk e minimizoj. Të më dhaja. Profesor, sasha nuk e minimizoj atë punë. Në kontekst të dëshmitarve. Nëse arsyetimi i prokurorit speciale është se mos ekzistimi i mundësive ligjore që ato dëshmitarë t'i ketë aty, unë përsëri ju them që nuk ka pengesë ligjore, por është çështje e besimit mbi përvojën e praktikës së vendosur për funksionimin e prokurorës që një vit. Dhe ajo ka erdhë konstatim se me stërkamza që i bëhen institucionale, ajo nuk mund të siguruhet dhe punë. Dhe, jashtë asaj procedure, sikur edhe ki ligj të kishte kalu sot, përsëri jashtë asaj procedure që i parashef ligji për dëshmitarët e mbrojtur, miratum 2005-ën që në fuqi ka hinë nga 1 janari 2006-ës, parashef procedura, kush dhe inicue kërkesën, në rast, prokuroria publike prokurori speciale, publik ose prokurori publik, policia, pala, ose mbrojtësi, ose përfaqësuesi i mbrojtur, dëshmitari, dhe më thënë, i përshkruan ligj kush kalon po ketë kjo kalon labirintin e prokurorit jo publik themelor jo është ndjeni labirintin e këshillit për vendimmarrje për të përcaktuar masat e sigurisë të parapame me ligjin edhe me program sa e futet në program jede, për program për ta futur dhe ligji thot po ligji do të zbatohet në veprat kundër shtetit në nenin 3 në veprat kundër njerëzimit dhe të drejtës ndërkombëtare, në veprat nga sfera e krimit të organizuar dhe për çështje për cilat kodi penal ka parapa dënimin më pak se më spaku 4 vjet. Do të thotë këto janë
veprat që inkriminojnë mundësinë që për të futur dikën në këtë program. Kushtimisht po. Dhe piknisja e procedurës. Shkurtë, ju jeni advokat, po advokat kam të përgjigjesh. Dhe të kërkoni talatit jetë në këtë procedurë. Pikrisht. Gjithë dhënat e talatit diçonin në këshill. Në këshill thotë përbohet prej gjyqit suprem. Ashtu. Prej prokurorisë speciale të caktuar, prokuroria, prej punëve të mbrojtshme dhe prej drejtorisë për kryerjen e sanksioneve, për kryerjen e sanksioneve. Pesantar janë këtu. Dhe thotë, për këto vepra, më pak duhet të ketë 4 antarë që do votojnë që antari, ose gjithësisht, kandidati të futet në programi. Më sande, varësisht prej peshës së veprës dhe asaj për çka është shkala e rrezikshmërisë së jetës ti, dhe përcaktohet dhe masa cilë dhe jetë. A dhe jetë sigurimi fizik, a dhe jetë sigurimi operativ, a dhe jetë sigurimi teknik, a dhe jetë sigurimi, a dhe jetë ndryshimi identitetit, a dhe jetë ndryshimi vendbanimi vendqëndrimit, a dhe shkuaj jashtë, a dhe transferohet në vend, që të janë norma, më thë janë procedura. Dhe kjo procedurë, që ju jurist jeni, dhe aspektit procedural nuk mund t'i hikni. Kjo punë e obligonë, kjo punë e obligonë dhe prokurorë speciale që dhe përcjelë. Pikrisht nga pozicioni se të gjitha të institucionet e stërkombin, punën e prokurorisë speciale, ajo kërkon një ligj për dëshmitar e mbrojtur, cila ajo dhe t'i kanalizon. Ne debatojmë për aspekt hipotetik mbi rastin Kërpaç, për cilën asun si deputet, as ju si advokat, as profesori si profesor, nuk kemi të dhënat e duhura. Shembull, nuk kemi dhënat e duhura se është iniciuar nisa nga deklarata e prokurorit speciale sistemi. Unë nisa nga zotë Gjafe, nuk thashë kam dhëna konkrete, jo për politikë është jo. Fati, aspa, po prokurore speciale tha, se po të kisha lisht, në dështë atë, do mund që adhe të mbrohët, më zvend të kjo. Me një prononcim zyrtare pak. Atëherë, me që jemi në minutat e fundit, edhe unë kam prononcim zyrtar, se po, komunicu propozim ligjë, dhe dhe rinë në sirtarë të parlament. O, zëti Gjaferi, ju lutem edhe 5 minuta deri në përfundim të si ta profesorin në kapacitete. Po në fundit, na du të aplesojnë punën e asaj. E mas shumë të punën e prokurorit speciale, du të aplesojnë qytetarët, zëti Gjaferi, qytetarët, mi gjitha ka një vlerësu punën e prokurorit speciale. Një pyetje shkurt për në fund, sepse kemi edhe 5 minuta deri në përfundim të debatit. Që gërthen veprat që ka të bëhe me atë, edhe kur të mbaruaj afati e asaj, nëse ka elemente të inkriminimit penal o juridik, nuk e shkarkon nga përgjegjësia çdo një bartës të funksionit. Asnjëherë, se nuk formohet lutje. Do të thotë, nëse prokuroria speciale nuk e ka kryer punën e vet kushtimisht sot për këto 18 muaj, ai nuk do të thonë se qytetarët kanë mbet pa të drejtën e tyre të shohin bartësit e përgjegjësisë penale të përgjigjen penalisht para një organi nesër. Me kësi obstruksion, o zotë Gjaferi, dhe 50 me dhe unë flasë për sotë. Unë flasë për sotë. Zotë Gjaferi, me të gjithë këto probleme, me mos miratimin e iniciativës për kërkesat e prokurore speciale, sa dhe në pikpytje mbajtjen e zgjedhjeve me 11 vjetor. Shkur që lutem, sepse 5 minuta kemi dhere në fundë. Unë nuk duhet për edukoj sa dhe në pikpytje mbajtjen e zgjedhjeve, për zgjedhjet janë vënë para kushtet në marrëveshjen politike, cilët janë para kushtet politike, juridike, praktike, për të mund të llogaritë zgjedhjet që të jenë të drejta, ligjore, të pranueshme, ashtash sa të sigurohen gjithë ato para kushtet që nesër me 11 vjetor kur të mbarohen në ora 19, sikur që ishte praktik 2014, në ora 19 pa u numëruar votat, sa dhe jenë para përmbushur ato para kushte që i ka përcaktu marveshja politike për dalë për krize, që të themi kitë ne si subjekte pjesë marse në zgjedit, themi po jemi të knaqën me rezultatet e zgjedit, po i pranojmë zgjedit, ishin korekte, si ishin korekte, për asaj më varet. Nëse çdo kush mbi bazë të praktikës së pashkrume, se në Maqedoni është bë praktikë që përjashtimet bëjnë rregullat përjashtohen, atë ku thonë që 10 vite e thamë parlament, edhe ato në çdo paraqitje në debat, sepse përjashtimet që janë bërë rregulla,
Edhe këtu është bërë përjashtim që kujdo, kurdo im teket se spajtova me rezultatet e zgjedhjeve si pranoj dhe shkojmë në parlament, ajo tjetë alibi për pas një krizë politike, por karakteristikat e shoqërisë tonë dhe shtetit tonë e mundësojnë atë efekt të një veprimi tillë politik. Unë e nisa me Belgjikën paraprakisht, kështu problemi politik ka pas në Belgjikë, 2 vite gati s'kishte qeveri, nuk bëhështë qeveria, por sistemi nuk ishte i blokum, shteti nuk ishte i blokum, qytetarët nuk ishin të blokum, qytetarët nuk ishin problem me funksionimin e institucioneve. Pse? Sa gje flet për disa vlera tjera, ndryshe për asaj, pa marë parasysh, që në një kontekst kanë problemet ngjashme me relacionet ndretnike dhe kene, dhe kjo është që është e perceptimit sistemit. Tu partia që ka fitu, që ka mbet në pozit, e konteston. Zoti Kadriu, shkur që lutem sepse me të vërtet nuk kemi kohë. A do mbisundoj drejtësia në vend, definitivisht. A do të tjetë të zgjedhje. Ne jemi gjithë adhurus të kja zgjedhje, me kjenë se jemi prononcuar edhe faktorin brendshëm edhe i jashtëm. Subjekti politik e më prononcuar. Me zgjedhjet do të filloj, jo të zgjedhjet kriza politike, po do të fillon zgjedhja krizës politike. Por a do të mbahen zgjedhjet për mua si tjetër pyetje sa duhet të suksesshme, si do jetë rezultati, për ato punë me. Do të kemi edhe debate të tjera në këtë drejtim për tani. Çështja a do të mbahen zgjedhjet ajo? Vazhdo do të mbahen, por kështu siç i shkuën punën drejt të drejtë dyshoj. Së pari dyshoj nëse dy do dhe i ndodhin. Në një gati ja ke paraqitet mos aprovimi i raportit të prokurisë speciale dhe mos miratimi i kërkesave të saj. Edhe në dy, më dhash zoti të ndodh, a mund të ndodh, edhe ka ngjasa që të ndodh, pas shpërbërjes të parlamentit, gjykata kushtetuese ta abrogon ligjin për prokurinë speciale dhe vetë organin e prokurisë speciale. Atëherë do me thamë futemi në krizë të thellë politike, atëherë do ekziston një kaos. Edhe nëntre, i lutem, pa reformat rrënjësore, diametrale dhe radikale në gjyqësor nuk ka zgjidhje të këtyre problemeve. Këto probleme nuk mund të zbërthehen, këto nuk mund të zbërthehen nëse gjyqësori vepron kështu siç ka vepruar deri tash. A ne lutem për këtë gjyqësori ku jemi edhe këtu kolegu i cili ku edhe edhe zotë Xhaferi dakordohet, ne këtu duhet të kërkojmë përgjegjësi edhe për proceset e montuara politikë që ka pasur. Po, mirisht ne mendonim se deri në periudhën socialiste, a mirisht ne kemi procedura sigurisht politike. Sigurisht që do të kemi edhe debate të tjera në këtë. Edhe nga shteti, edhe nga gjyqësori, edhe nga qeveria, lutem. Dy tre struktura që janë të dëmtuara, a nuk e kanë fituar të drejtën deri tash. Ju lutem. Kërdia, masakra që u bën Luboten, 15 kanë kaluar. Shteti akoma nuk e merr përsipër të bëj kompenzimin e dëmit aty në qytetarëve, të aty në familjeve që kanë. Tanë edhe çështje të tjera lutem, sepse fare në fund edhe në dy struktura e UÇK-s, ju lutem, jeni pa kujt pa drejtë. Ju lutem, mos e keq përdorni se jeni profesor i së drejtë, mos e hapni çështjet e tjera. Për këtë çështje që jemi janë prokurorë speciale të theksuar, ka procedurë të caktuar, por nuk e zhvillohet pa aty. Lutem, mar procesi të kërkohet përgjegjësia, ma nuk e zotë dardhista. Dhe ju këtu stash. Kush do ta bëjë? Nuk e bën më ne ju këtu. Nuk e bën më ne ju këtu. Nuk e bën më ne institucioni se procedura. Nisma e procedurës në pa institucion. Nga kriza politike. Obligimi institucional i Adam Shpandej. Ju lutem zoti Kadriu. Ka komponente obligimi institucional. Obligimi institucional është dëmsh për ble. Po, nisma e procedurës duhet të jetë ndrysh. Lutem profesor tash mos fajsim për procedurën. Se ka edhe procedura penale, ka edhe procedura përgjithshme, pse nuk ka procedura. Për me dalë nga kriza politike. Ju lutem, zoti Kadriu nuk kemi kohë. Jam duke e përmbyllur debatin. Ndonjë parti politike mund ta shfrytëzojë si alibi mos miratimin e këtij ligjeve, iniciuar nga prokuroria speciale, për mos shkuarin në zgjedhje e respektivisht për mos përmbushje marrëveshjes përgjinës e cila është si një aspekt deklarativ dhe një aspekt thelbësor për ta përkrahur punën e prokurorisë speciale. Vazhdo të kemi më së miri të zgjedhje për dalë vendin nga kriza politike. Por dyshoj se mos miratimi edhe njëherë përsëris, mos miratimi këtij ligjeve, sidomos e dëshmitarëve të mbrojtur dhe kozgjatës prokurisë speciale, mund të shfrytëzohet si alibi për të shtyr zgjedhjet politike. Kjo është zoti Xhaferi, ju jam duke e çkumtuar debatin sepse me vërtetë nuk kemi kohë. Ka problem që kisha dashur edhe një herë avokati ta lexoj diçka që apo kam se çka zgjedh në kontekst të zoti Xhaferi kam zgjedhur me 2005-s edhe këtë. Me 2005-s çka ka qenë sot propozimi? Edhe një herë të mësoni çka ndryshon në procedurat që janë parapamë me ligj se edhe ky ndryshim i ligjit sot
nënkupton zbatimin e procedurave të parapamë me ligjin pre 2005-ës, që zbatohet nga 1 janari 2006-ës, dhe më thënë, në aspekt procedurave nuk ndryshon kur gjo. Zote Gjaferi, për thënë, ma mirë dhe një ligjë për cjasë dhe ligjit aktual, por të jep efektin si duhet. Atare, unë jam e detyruar të të shkumtoj këtu debatin, nuk kemi kohë, zote Gjaferi, ju lutem. Do të kemi mundësi edhe të tjera për të folur për këto tema kaq të ndihshme dhe aktuale për momentin. Le të shpresojmë se do të ketë disponim politik për të miratuar të paktën kërkesat e prokurorisë speciale dhe për funksionimin e saj. Nderuar shikues, unë këtu po e çkumtoj debatin e sontëm, duke i falenderuar mysafirët për praninë e tyre dhe për dhënë kontributin për të shtjelluar shumë çështje të rëndësishme lidhur me funksionimin e prokurorisë speciale dhe me fatin e saj. Unë ju dëshiroj natën e mirë dhe ju lënë në shoqëri me edicionin e fundit informativ të ditës në TVM2. Mirëmbrëmje.